përpara se shikojnë, ju jeni të lirë të shkoni, ose në qoftë që keni konsumuar kafen. Dhe mi që jemi te kafja, kjo mund të jetë off record. Ju siguroj që ky ujë dhe kjo kafja nuk e paguan parlamenti, e paguan kryetarja për mirë se ardhjen, kështu që herë tjetër mendoni mirë, nuk është se vjesh. Okej. Okay. Jo, jo, se di, në kryetari në kryetari duhet Ah, çon ka pastaj. Pastaj kemi ca sekretar të që thon kafet përpara mbledhjes se nuk na lejohet. Neve ne nuk lejoj për arsye sigurie të mos kishim shishe se ti dikur i gjuanim njëri tjetrit, nuk është ky rasti. Jo, që ta dini se mos është kështu gjithmonë kështu, nuk është gjithmonë kështu. Mirë, faleminderit, faleminderit.